Kjo pajisje vogël është shumë e rëndësi për një komunitet të veçantë në Kosovë. Ajo i skenon libra dhe i kthen në tinguj zanor me qëllim që t'i lehtësoj mësimin të verbërve. Audiosistemin për lexim të librave, shoqatës të verbërve dhe me shikim të dobësuar të Kosovës, të premten u asolli klubi Rotarian Prishtina Dardania. Por atë e blej një grup bashkadhëtarësh nga Londra. Ka një vlerë afër 1500 poundave, kam pru prej Amerikës, mëndi prej Londres këndej, edhe besoj që kjo kam ju hi juve në punë. E nevoja për një aparat ishte e madhe. Atë do të kenë mundësi ta përdorin të gjithë. Do të vendoset në kabinetin e informatikës në bibliotekën kombëtare, ku ekziston kabineti për të verbër, në përkraje të agjencionit Çek për zhvillim. Më së shumti punë do t'u kryej atyre që janë duke studiuar. Bekim Krasniqi, studenti informatikës dhe menaxhmentit, është i lumtur që do të mund ta shfrytëzoj për të punuar temën e diplomës. Literaturën, cëllë nuk mund gjithmonë me ta përgatit ajo që ka të nevojitet, mund është me vendosë në to dhe me një qasë pandime në askut. E Rotarianët i informuan shoqaten që një projekt i tyre nuk po realizohet për shkak të procedurave burokratike. Ndërtimi një shkolle për të verbër në Prishtinë është synimi i tyre. Procedurat që kush duhet me bo shkollen, a duhet ministria, kishim takime me ministrinë, pas, pa ndonjë rezultat. Takimin me shkollën ata thëshin, veç na jemi këtu edhe s'ka më dhe bu. Vetë shoqata po shpresojnë që donacionet të tila t'u akujtojnë institucioneve për gjithësi që kanë për këtë kategori.